Pas suksesit me 2.5 milion spektatorë në botë dhe 650.000 shikime në Shqipëri, shoqata New Omer Sound në bashkëpunim me Qendrën Kulturore Aleksandër Mësiu dhe Liceun Artistik Jan Kokuzeli organizuan edicionin e dytë të Festivalit të Napolit në Shqipëri. Pjesëmarrës në këtë festival do të jenë nxënës të Jan Kokuzelit, të cilët do të konkurrojnë midis tyre për të interpretuar këngët më të vjetra napolitane. Gjithashtu, festivali do të sjellë në fokus edhe shfaqje që i dedikohen kujtimit të shkrimtarit të madh italian Dante Alighieri, si dhe për kujtim për tenorin Enrico Caruso. Presidenti i këtij festivali, Lulieta Strefi, ndau me ne kënaqësinë e organizimit të këtij festivali duke bërë me dije se do të ketë edhe të ftuar special, siç janë fituesit e festivalit të Napolit 2020. Ndër të tjera, ajo tha se fituesi i këtij festivali do të shpërblehet me një ftesë për të ndjekur festivalin e Napolit në Itali. E ndërkohë, fituesit e tjerë do të pajisin me certifikat pjesëmarrje. Ky është edicion i dytë i festivalit të Napolit që bëhet në Shqipëri, në Durrës. Pjesëmarrës janë nxënësit e shkollës së Jan Kokuzelit. Si tematikë janë këngët napoletane, që janë të kënduara me vite. Këto janë në konkurs. Është një garë që është live, të gjithë konkurrentët janë shumë të mirë. Do të jetë të ftuar vinë dy këngëtarë që kanë fituar Festivalin e Napoli. Çmimi i parë gjithmonë është jepet një target, edhe shkon në Festival di Napoli, është i ftuar në Festival di Napoli që do të zhvillohet me datë 8, 9 dhe 10 dhjetor. Ato do të kenë të gjithë nga një certifikat që ta kenë si kujtim që kanë qenë pjesëmarrës në Festival di Napoli në sekondë edicione. Festivali mbahet nesër në orën 18. Ky festival është era e dytë që realizohet në qytetin bregdetar, duke sjellë për ardhur si dursak copëza të muzikës italiane.